Përshëndetje shikues të televizionit publik, jeni me transmitimin e drejt për drejt në studion e Hapur, ku do flasim për shikimin e dobësuar të fëmijët, i cili është njëri ndër problemet shëndetësore më të përhapura në botë. Më shumë se 2/3 e popullsisë së botës vuajnë nga dëmtimet në shikim dhe vetëm një në 4 persona është i pajisur me korrigjim apo mbrojtjen e syve që ai ose ajo ka nevojë. Fëmijët me shikim të dobësuar janë në një disavantazh të madh në shkollë sepse 80% të procesit mësimor realizohet përmes shikimit. Shikimi i dobësuar mund ta trefishojë rrezikun që një fëmijë ta përsërisë vitin shkollor. Mësuesit luajnë një rol kyç në njoftimin e prindrit të fëmijët kur e shohin se një nxënës ka vështirësi në shikim gjatë kryerjes së detyrave. Pastaj prindit duhet të marrë hapin e radhës që t'i ofrojë mundësinë fëmijës të përfitojë një kontrollim të syve e pastaj të mbajë edhe syze që në mënyrë që t'i kontribuojë suksesit pra dhe mirëqenies së fëmijës. Television of Life është një projekt ndërkombëtar që ka për qëllim ngritjen e vetdijes për shikimin. E këtë qëllim synojnë të arrijnë duke bërë kontrolle dhe shpërndar syze falas. Lajmi edhe më i mirë në këtë rast është se ky projekt ka filluar të zbatohet edhe në Kosovë. E për këtë temë pra do flasim me udhëheqësin e projektit Television of Life, Pascal Gary. Mr. Gary, welcome in RTK. Thank you for having me here. Po ashtu, me neve në studio është edhe Rinar Shehaja nga Instituti Edward. Rinar, mirësevgjeta. Po e fillojmë bisedën me ju, Mr. Gary, flasim pak për historikun e këtij projekti, kur ka filluar dhe sa ka shtrirje aktualisht. So the first question is with regard to the historic of this project and its coverage globally. You know, it's first, once again, thank you for having me here. I would start with ESILAW. So I'm the representative of ESILAW. What should people know is that ESILAW is actually the world leader in ophthalmic optics and making lenses primarily, and we go from design to manufacture and to distribution. In ESILAW, we are a firm believer that we have some business responsibility. ESILAW është njëra prej kompanive më me renome botërore, e cila është e njohur si brand i cili mirret me dizajnim shpërndarje dhe prodhim të syzeve. Dhe për te këtij biznesi qëndësor që këta e kanë, po ashtu e kanë me prioritet dhe aspektin social. And for that reason, you know, we believe that and this is a project that we started in 2013. We want to eliminate poor vision on this planet. Po, duke u ndërlidhur me misionin ton të Television projekt, ky projekt pra Vision for Life më tonë që mbi gjitha të eliminoj të pamurit të dëmtuar për të një gjenerate. Po. What people should know is that we have 7.4 billion people on this planet. Out of these 7.4 billion, we have today 2.5 billion people that have a poor vision, that are actually not seeing the world clearly. Nga 7.4 miliard banor në planetin tokë, supozohet se dikur 2.3 miliard e tyre kanë probleme në të pamur, pra njerëz të cilët nuk shohin mirë. And you know, to summarize, I think that good vision is a basic human right, and sight should be a fundamental. Seeing well should be a fundamental, and this is the reason why we have this ambition in ESILAW as part of our mission to eliminate poor vision. Për mbledh vlerësojmë shumë që të pamurit është një e drejtë qëndësore e çdo njeriu. Ndaj edhe qëllimi i Television for Life është që të kontribuojë drejt kësaj për të eliminuar problemet në të pamur. Okej, si ka ardhur deri te vendimi për të ardhur edhe në Kosovë dhe cila është rëndësia e këtij projekti, Mr.
Pascal Gary. What is the decision? How we came to the decision about Kosovo, and what is the importance? Can you talk more about the importance of this project for Kosovo? You know, first I would say, as I was telling you, this is not just a project for Europe. This is a project worldwide, and we started already in 2013. So we have already provided glasses to 10 million people. Ky projekt nuk është i destinu vetëm për Kosovën, por përveç Kosovës përfshin Evropën dhe gjithë botën, dhe qysh nga 2013 projekti tashmë ka bërë shpërndarjen e diku rreth 10 milion syzave për njerëz gjithandej rruzullit toksor. So what we are doing in Kosovo is actually something that we are already doing in some countries. So I can name a few. I mean, there's Romania, there's Albania, there's several countries where we have already programs like that. Ajo se çka neve bëjmë në Kosovë, diçka është shumë e ngjashme me ato që bëjmë në shumë vende të botës, për me ilustruar në vendet fqinje, si bjen fjala vendet e Ballkanit si Shqipëria dhe Rumania, në të cilën zbatimi i projektit tashmë ka filluar edhe atje. Atë i përmendet një shifër të atyre që kanë përfituar ishte 10 milionë se s'ka Rinar. Sa është numri i nxënësve kosovar që do të mund të përfitojnë nga ky projekt? You mentioned the amount of 10 million gases that have been already distributed worldwide. What is your belief of how many beneficiaries can we have in Kosovo here? So. You know, it's the project in Kosovo first. What I should say is that for Europe we have a focus on kids. This is the reason why of this program with the help of Edgar Institute. So we are focusing on kids, and we have this program. So we are doing it phase by phase. So we have started with a pilot a few months ago. Now we have the second phase. Basically, the second phase is about 80,000 kids that should be screened, meaning going through this process of checking their eyes and providing glasses. And then there would be consecutive phases where the plan would be within 3 to 5 years to make Kosovo a country free of poor vision. So we want all the kids in Kosovo in a 5-year time without problem of vision. A Solar Vision for Life në Evropë ka për target në veçantë fëmijët, dhe projekti në Kosovë targeton fëmijët. Projekti ka filluar në një fazë pilotuese disa muaj më herët, ndërkësh tash është një fazë më gjithëpërfshirëse që synon diku rreth 80.000 nxënësa për këtë vit, të cilët do të kontrollohen. Procesi përfshin pra një kontroll vizive që bëhet brenda klasës dhe pastaj për të referuar te oftalmologu. Gjitha kjo si fazë përfshirëse të një synimi pe 2 deri në 3 vjeçar, pe 3 deri në 5 vjet, në të cilën Vision for Life ka target që në Kosovë të eliminoj ose të reduktoj problemet në të pamor tek fëmijët në vend. Rinar, flasim pak për institutin që ju përfaqësoni, cili është roli i tij në këtë projekt? A Solar Vision for Life është zbatimin e tij, siç u tha, e gjen gjithandej në përbot, dhe ndërlidhja është që këtë komunikimin me komunitetin e shkollës të ketë një ndërlidhje përmes organizatave të shoqërisë civile. Kjo për të ofruar një mishërim edhe me organizata lokale. Edgar në këtë mes është pra përveç përkrahjes në zbatim, mbi gjitha përkrah Vision for Life në komunikim me komunitetin e shkollës si dhe me hisedarët e tjerë në nivel vendi, përfshi institucionet publike. Sa shkolla deri më tani i keni kryer kontrollet? Projekti ka filluar në fillim të tetorit, deri më tash janë përfshirë diku rreth 6 shkolla, ndërkaq deri në fund synohen të jenë 60 pra në një numër total për 80.000 fëmijësh. Pra shpresojmë që kjo të jetë e arritshme brenda këtij viti mësimor, në mënyrë që të kemi kontrollat për këta fëmijë
diagnostifikimin pra për nevojë për vizitë mjeku dhe më pas për fëmijët që kanë nevojë për të mbajtur syze, kjo i ofrohet nga projekti, pra përfshi vizitën nga mjeku, sigurisht edhe syzat e shpërndame për ta. Sot jeni në shkollën Nazim Gafuri në Kryeqytet. Projekti synon dhe targeton një kategori të shkollas të cilët vinë nga regione me një aspekt socio-ekonomik pak më të ulët se sa të tjerat, pra në mënyrë edhe që kontributi kjo fazë e projektit, pasi që në fund brenda 3 vite projekti do të përfshijë gjithë Kosovën, mirëpo njëherë do të targetojmë domethënë ato rajone që kanë një ekonomi jo më të mirë, pra ato lagje dhe si tilla, në mënyrë që kontributi të jetë sa më i shpejt për këtë pjesë të qytetarëve në veçanti. Tek shkolla Nazim Gafuri kemi kolegën tonë gazetaren Trëndelin Ramadani, e cila do ta përcjell pra nga afër implementimin e këtij projekti. Do të shohim se si po bëhet kontroll e nxënësve dhe gjithçka çfarë po ndodh atje. Trëndelin, po ja u kaloj linjën juve. Faleminderit Ermal, atëherë ne jemi me Doruntin Kastrati, është përfaqësuese e Institutit Eduard dhe jemi me drejtoreshën e shkollës Nazim Gafuri në Prishtinë, Florie Makolli Sadikon. Ardiana, më falë. Përshëndetje zënë Kastrati. Përshëndetje. Atëherë sot jeni në shkollën Nazim Gafuri, na thuaje ka filluar implementimi i kontrollimit të nxënësve dhe si po shkon gjithë procedura. Po sot jemi në shkollën Nazim Gafuri, kemi filluar me fazën e parë të implementimit të projektit. Faza e parë është faza e parë testuese, nxënësave prej klasës parë deri klasën e 9, duke pasuar pastaj në fazën e dytë, e cila është kontrollimi me oftalmologun apo mjekun e syve, i cili vjen në shkollën, njëkohësisht si në fazën e parë. Edhe faza e tretë faktikisht e këtij projekti është edhe shpërndamja e syzave falas prej donatorit të cilin e kemi në këtë rast. Si është bërë përzgjedhja e shkollave? Ne jemi në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe DK-n, kështu që është një projekt i cili përfshin mbar territorin e Kosovës. Kemi qenë për vendet cilat janë, domethënë si Ferizaj, Komune Kaçaniku të tjera. Këtë vetë është viti kur neve kemi përzgjedhur faktikisht Prishtinën, që jetë disa shkolla faktikisht kanë qenë edhe përfituesit të këtij projekti, që mendojnë ana që është mjaft i nevojshëm për nxënës të shkollave fillore. Atëherë, drejtoresh, sa nxënësi ka kjo shkollë dhe si e keni pritur këtë projekt? Shkolla jonë ka 1200 nxënës, duke përfshirë nga klasa parafillore deri në klasën e 9. Është i mirë se ardhur, e falenderojmë shumë Institutin Eduard, po ashtu edhe donatorin për mundësinë që i ka dhënë nxënësve të kësaj shkolle, për arsye se shkolla jonë ose ku gjendet edhe nxënësit që gravitojnë këtë shkollë kanë edhe vështirësi të mëdha ekonomike, kështu që besoj që është në vendin e duhur edhe investimi. Njëkohësisht përveç që është një aktivitet humanitar, është edhe një aktivitet vetëdijsues, që fëmijët të ngritet vetia rreth kujdesit të pamit, edhe kontrollave që duhet t'i bëjnë. Me rast unë edhe një herë shfrytëzoj rastin t'i falenderoj institutin për mundësinë që i kanë dhënë, po dhe DK-s që ka besuar që shkolla jonë të përfshihet në këtë projekt. Drejtoresh, ju e keni edhe këshillën e prindërve, keni diskutuar me prindërit, janë të kënaqur me këtë projekt? Po, është diskutuar në nivel, domethënë në këshillin drejtues, po ashtu edhe në këshillin e prindërve. Të gjithë janë të jashtëzakonisht të kënaqur për mundësinë që është ofruar shkollës së nxënësve tanë. Faleminderit. Atëherë, Dorontina, fol më shumë rreth këtij projekti. Keni qenë vitin e kaluar në Kaçanik, në Ferizaj, si ka shkuar atje? Me siguri që statistika ende nuk keni, por na t'rego si është gjendja në terren, si po ishini ju. Është e vërtet, gjendja me të thënë drejtën pak për dëshiruar. Mirë po mendojna që me anë të këtij projekti do të kemi një ngritje të vetdijes gjithë përfshirëse, duke filluar prej prindërve, mësimdhënësve dhe nxënësve sigurisht. Nevojë ka, për arsye se duke marrë parasysh mbasi edhe kushtet, po them, në cilat gjendet është edhe shumica prej popullatës. Mirë po ky projekt faktikisht ndihmon në lehtësimin e kësaj gjendje. Po shpresojmë që deri kur të mbaron gjithë shkollat, po mendojmë ne me qenë pajisur me syza për gjithë këta fëmijë të cilët kanë nevojë. A është asia e limituar e syzeve që do të dhurohet nga donatorit? Kontrollojmë rreth 80.000 fëmijë, 80.000 nxënës faktikisht, kështu që për gjithë ata që kanë me pas nevojë, sigurisht, varësisht prej testimit
e shohim edhe cilët nxënës kanë me pas nevojë. Absolutisht të gjithë ata që kanë me pas nevojë për syza, Vision for Life, ky projekt si dhe donatori këtë rashët esillori kanë me qenë në gatishmëri për shpërndarjen e syzave për krejt gjithë që ka nevojë. Duhet me përmend që këtu përfshihet edhe stafi mësimdhënësve, kështu që janë të dy përfitues të këtij projekti. Si po priteni nga nxënësit? Po pritet fatmirësisht mjaft mirë prej nxënësve edhe prej prindërve gjithashtu. Kështu që besojna që deri tash ka shku mjaft mirë, po shpresojmë që dhe vitet e ardhshme, kur do të bëhet, besojmë rreth 2-3 vitet, përfshihet e gjithë Kosova. Sot keni fillu në këtë shkollë, na trego si ishte atmosfera kur erdhët, kanë qenë të njoftuar që do të vini, na trego më shumë. Praktikisht çka bëjmë është që kemi një fazë të cilën faktikisht njoftohemi me drejtoreshën, me këshillin e prindërve edhe stafin e mësimdhënësve. Njoftojmë si projekt para tyne, pastaj këta mësimdhënësit kanë kohë me paraqitën tek nxënësat, kështu që neve kur vijmë atave se janë familiarizuar pak edhe më nxipresin faktikisht me qenë pjesë e këtij projekti, ka si të cilët hezitojnë. Mirë po thash ky projekt më tonë në nxitjen e vedijes, kështu që besojna shumë që ky projekt ka me pru një frymë tre në ngritjen e vedijes së popullatës. Sa zgjatet në shkollë ky projekt derisa të bëhet kontroll? Pavarësisht prej numrit të nxënësve, mirë po në 4 ditë maksimum kryhet për shkak se ne kemi një ekip prej diku 7-8 vetash, të cilët e bojnë fazën e parë, pastaj është kontrolla oftalmologut, nëse marrim një të përgjithshme brenda një faze 2 muaj maksimum kryhet, domethënë me kontrollet e mjekut e krejt një shkollë. Mirë po faza e parë kryhet brenda diku 4-5 ditëve, varësisht prej numrit të nxënësve. Dorentin, kisha lutë me prit pak, më duket që kemi pyetje nga studio, Ermal, po dëgjoj. Po, kështu, kisha deshtë nëse ekziston mundësia teknike me po procedurën qysh bëhet kontrolli i nxënësve aty bashkë me ekipën e personave që janë duke implementu projektin pra në shkollën Nazim Gafuri. Nëse keni mundësi teknike të rëndëlin me shku me një klasë dhe me po qysh po rrjedh procesi. Mundësi teknike besoj që kemi, mirë po nxënësat deri më tani kanë qenë në pushim të gjatë dhe për këtë arsye nuk kemi mujtë ta realizojmë në klasë. Na duhet me prit pak ndoshta derisa të rahatohen nëpër klasë, por a kemi mundësi Dorentin me shku me si po implementohet në klasë ky projekt? Atëherë, Ermal, kisha kërku për një pauzë shkurt, 5 minuta, derisa të shkojmë në klasë ku fillon implementimi dhe lidhemi përsëri. Faleminderit shumë, të rëndëlim po të presim. Për të parë se si po ndodh kontrolli e fëmijëve, pra është interesant rënor me po procesin e punës. Fazat në të cilën janë tash në shkollë dhe faza e parë e projektit, hapi parë është ky që përfshin një lloj të diagnostifikimit që bëhet brenda në klasë. Diagnostifikimi bëhet me tabela vizive në të cilën nxënësit në një distancë prej 5 metrave pra e bëjnë i kthyrën shkronjat të cilat janë në tabelë vizive për me identifikua nëse kanë një shikim të pastërt apo jo. E pastaj të gjitha ata fëmijë që nuk e kanë një shikim të pastërt për tabelë vizive, që ilustrohet pas pak e kanë përshtypjen, ata të njëjtit referohen te oftalmologu. Oftalmologu është pjesë e projektit dhe së bashku me ekipën mobilje, pastaj pas një periudhe dhe pas marrjes së pëlqimit të prindve vinë për vizitë në shkollë dhe kontrolla bëhet në shkollë. Gjatë kontrollit të oftalmologut bëhet përcaktimi i dioptrisë, sikurse edhe përzgjedhja e kornizave për syza. A janë të mbuluar me gjitha këto shpenzime? Gjithçka është mbuluar. Pra një diçka që kish pas një kost të qindra euro për një familje, është kthyer në një kontribut falas për ta. Pra kjo është me të vërtetë e jashtëzakonshme dhe kontribut shumë i mirë se ardhur prej Vision for Life. Dhe mirë po për te kësaj projekti, sikur se e tham, ka gjithsesi shumë me prioritet vedisimin, pasi që neve vlerësojmë që është vedisimi i komunitetit të prindve dhe mësimdhënësve që mund ta bëjë dallimin, pasi që në fund ditës neve mund të korrigjojmë një fëmijë, mirë po qëllimi është që iniciativa për kontrollat rregullta të syve dhe mbajtjet të syve të vijnë nga prindi, nga vetë fëmia.
pra jo nga dikush i jashtëm. Kështu që shpresojmë që këtë të jetë një hap i mirë për me ngrit atë vetëdijsimin që diçka e tillë më bo e zakonshme në shkollat tona dhe më kthy në nivel politike, sikur se edhe mbajtja e syza mos më pasë diçka tragjike nga fëmia. Këtë deshta të lidhem sot disa bartin syze edhe prej dëshirës, ndoshta jo edhe që kanë nevojë, por tek fëmijët ndoshta situata është pak më ndryshe. Rinor, si përjetojnë fëmijët vendosin e syzeve, ju bartni syze dhe vetë? Kur mjeku i ja rekomandon syzet fëmijët? Gjatë kësaj periudhe dhe disa javësh të zbatimit, të fillimit të zbatimit të projektit, kemi rastis në plot situata në të cilet prindi nuk e ka leju fëmin me mbajt syza pasi që e ka pasit papranueshme. Ose në rastin tjetër kur fëmia vetë s'ka dash me mbajt syza pasi që është ndi i nënçmuar dhe i nënçmuar dhe janë shkalum nga vetë klasa. Sikurse edhe etiketimi që bëhet edhe nga vetë mësimdhënësit, pra nevojitet edhe një vetëdijsim, siç thash, jo vetëm tek prindërit, por edhe te mësimdhënësit, pasi që një mësimdhënës që është i vetëdijshëm për këtë çështje, mundet me dallu nëse fëmia po ka probleme në performancë dhe në mësimdhënie si rezultati të mospamërit. Pra ose nëse fëmia të i ulur në fund e ka një performancë më të keqe, pasi që s'përshë. Ose e kundërta nëse fëmia nuk po mundet me bo një lexim të shpejtë të mirë të tekstit shkollor, pasi që vizioni i tij i shkurtër, pamurit e shkurtër është jo i mirë. Pra është një përgjegjësi të cilën jemi të interesuar me instalu në nivel të komunitetit të shkollës, pra që me pas të farë vetëdijsimi të gjithë akterëve që përveç që me majtë syza nuk ka tragjike, është super normale, në njëjtën kohë edhe me promovu diçka tillë për ata që ka nevojë, pra. Në cilat komuna do të shtrihet tutje ky projekt? Projekti synon të ketë një përfshirje në gjithë Kosovën, sikur se u tha edhe nga zotri Gerri, pra gjatë 3 deri në 5 viteve tashme synojmë të kemi në gjithë përfshirjen në nivel vendi. Pra edhe pas kësaj neve do të kemi me shumë interesant një disa të dhëna shumë të mira pra për të pamërit në Kosovë. Dhe ajo që ka synojmë është që të kemi një hulumtim pastaj që me vlerësu nëse kemi një ngritje në performancë të nxënësve si rezultati pajisjes me syre. Është për keqardhje bën fjala që kemi rastis në fëmijë të cilët kanë dioptri plus minus 10 atje, ndërka që asnjë moment dhe asnjëherë nuk kanë mbajtur syza. Pra në situatë tillë po një fëmijë është e pashmangshme që ka pas një performancë jo të mirë në klasë. Pra ky projekt dhe këto shpërndarja të syzave ndikimin e kanë edhe në mësimdhënie, të ndikimi drejt për drejt është në mësimdhënie të fëmijëve. Po shkojmë te nxënësat, Rinar. Atje ekipi jon po besoj që është gati. Po, e kemi Trëndelinën në klasë. Trëndelin për ja u kaloj linjën juve atje. Po, atëherë ne jemi në klasën e 6, ku veç është duke bërë implementimi i projektit, është duke bërë kontrolla e nxënësave, për më shumë do të na flas Dorontina. Dorontina na tregon tash në praktik si bëhet kontrolla. Po, do të thënë këtu jemi në klasën 6 tani, edhe këtu bëhet faktikisht testimi i fazës së parë të këtij projekti. Faza e parë, siç tash përfshin e gjithë klasën në një tabelë vizive, e cila vendoset në tabelë pikërisht, edhe sipas radhës secili prej nxënësve i ushtrohet faktikisht kësaj kontrolle. Atëherë, a mujmë me bën një test? Po, vajza, e cila faktikisht nxënëse, e cila tash është duke kryer kontrollën e parë. Kjo është mënyra se si besoj që mundet me e kap kamera, se si ekzekutohet kjo fazë e parë. Kjo na ndihmon neve për me pa nëse fëmijët kanë probleme vizive, faktikisht me të pamërit, kurse në fazën e dytë, pastaj varësisht prej këtyre fëmijëve se sa do të identifikohen me, s'po them kushtimisht probleme, mirë po për gjithë ata që neve mendojmë që është mirë me u kontrollu prej oftalmologut, është përfshin fazën e dytë ku vjen edhe oftalmologu në klasë, siç kemi bërë tani na me ekipën e fazës së parë. Klasa për momentin ka diku rreth 27 veta dhe këtu përfshihet faktikisht kontrolla për gjithë këta. Sot vazhdojmë për krejt ciklin e paraditës, ku është prej klasës së parë deri klasën e 9.
duke vazhduar pastaj me ciklin e mbasdites ku përfshin klasën e 5 deri klasën e parë. Ma të ndihshëm ka shik kësaj situate sigurisht janë fëmijët e klasës së parë, sepse si di ajo është kriju pak ajo fobia ndaj mjekëve, po nuk e di mirë, po mendoj që është ndryshu dita ditës. Pas këtij testi që bëhet këtu, vini në një përfundim apo vazhdoni në një kontroll tjetër? Jo, neve çka bëjmë faktikisht është pasi të kryhet kjo faza e parë, gjithë fëmijët që neve mendojmë që është mirë me u kontrollu prej oftalmologët, pajisen me një fletë, i cili është pëlqimi i prindit, e dërgojnë në shtëpi, prindit njëkohësisht veç janë të njoftuar për projektin, nënshkruhet faktikisht prindi ose kujdestar, varësisht kush kujdeset për ta. Me pëlqimin e prindit, neve e fusim në kontroll të oftalmologu. Do të thonë, pa nënshkrimin e tyre, neve nuk e marrim në kontroll të oftalmologu. Do të thonë që është për mënyrën për me qenë sa më transparente e gjithë ky proces kjo fazë faktikisht është quhet screening, për ndryshe është tabela vizive që vendoset edhe shohim se sa janë në gjendje të dallojnë shkronjat. Siç mund ta shihni pajisën me një shkronjë, e cila kjo është faktikisht shumë e thjeshtë, mund të kryhet edhe prej infermierës apo mjekës së shkollës. Mirë, po duke di që jo të gjitha shkollat kanë mjekun edhe infermierën, atëherë andaj mendojmë që ky projekt është më së miri se ardhur për gjithë vendin faktikisht. Dorontin, faleminderit shumë për gjitha këto informata që i thatë dhe punë të mbarë. Faleminderit juve, faleminderit shumë. Atëherë, Ermal, nëse po dëgjohemi ne këtu e kishim ndërprer këtë lidhje të drejtë për drejtë për t'ju kaluar lidhjen juve në studion. Faleminderit shumë të Rëndëlin. Renar, deri tash thatë që keni qenë diku në 6 shkolla. Qysh është gjendja e fëmijëve? Në përgjithësi, përqindja atyre nga ky proces i diagnostifikimit që referohen te oftalmologu shkon diku deri në 20%. Pra në një klasë prej 30 nxënësve, 20% e tyre referohen, 15-20% e tyre referohen tek oftalmologu. Pastaj oftalmologu mundet me përcaktu nëse në vërtet ka nevojë për syze ose jo. Mirë, po ajo çka është me rëndësi është që procesi i vlerësimit i screening, pra është gjithherë bëhet me pëlqimin. Gjithë ky proces bëhet me pëlqimin e prindve po ashtu. Pra në asnjë moment asnjë vizitë nga oftalmologu dhe pjesëmarrja në vizitë oftalmologu nuk bëhet pa flet pëlqim të prindërve. Ju ka jepë ndonjë këshill, doktore, se si të kujdesemi, sepse kemi pasur që zhvillimi i teknologjisë definitivisht po ndikon shumë tek shikimi tek fëmijët. Brenda shkollës, pastaj do të jetë një kampanjë vetëdijsuese e udhëhequr nga Këshilli i nxënësve. Sigurisht edhe ky projekt do të ketë paralelisht në zbatim edhe një fushat vetëdijsuese në nivel vendit, në të cilën do të promovohen jo vetëm aktiviteti, po do të promovohet mbi të gjithë ngritja e vetëdijsimit për të pamurit në vend. Qysh është bashkëpunimi me institucionet e vendit, Rinar? Ministrinë e Arsimit, DKA-t, komunat? Kjo është projekti gjithërë është si gjithërë pa përjashtim, kjo është i më së miri se ardhur, pasi që si tillë është natyra e tij, mirë po neve shpresojmë që situata të tilla nevojitet pak një përkrahje, një vetë iniciativë për zbatime të tilla, se në fund të ditës Vision for Life është palë e tretë. Po neve na nevojitet që kjo të kthehet në një politikë nivel vendi, që të kemi kontrolla të rregullta për të pamurit të fëmijëve, po jo vetëm për pamurit, ne kemi edhe shumë probleme të tjera shëndetësore të cilat janë të shfaqura në arsimin në vendin tonë. Andaj edhe rëndësia është që edhe në këtë rast politik bërësit në këtë vend niveli qendror dhe lokal, edhe ata të kenë një përgjegjësi më të madhe të përfshirjes në këtë projekt. Përfund e kam një pyetje edhe për zotrin Gary, cilat janë pritjet nga ky projekt? What are your expectations from this project and the results of it? Actually, we obviously I was talking about this project as a 3 to 5 year plan. What's important is to make sure that there would be some sustainability from this project. So, today we are involving the private sector, which is ESILOR, with Vision for Life. We are having the support of Edgard Institute
as an implementer, and we want also to have the public system supporting. And actually, at this point, there's been already discussion, and the public sector, the Ministry of Education, is supporting this project. So I think this is all about the success of the project, just to assure that there would be some sustainability. So I would say that everybody has to be embarked in this project. It's an effort from everybody. At the end, what would be the expectation is that there would be some eventually some policy change, and to make sure that all the kids going to school, entering primary school, have their vision checked, and if in case those kids don't have the proper vision, they will be given glasses, eye exam and glasses. Pra ky projekt për te kësaj faze vetëm, pra synon shumë në një qëndrueshmëri atë mbi gjithë përfshirjet të shumë hizdarve, përfshi këta të sektorit privat që është vetë sillori, pra projekti si i tillë, të shoqërisë civile, pra në këtë rast neve që bëjmë këtë komunikimin me komunitetin e shkollës, si edhe të sektorit publik që janë institucione qeverise në vendin tonë, Ministria e Arsimit, për të cilëve nevojitet një përkrahje për të krijuar një qëndrueshmëri të këtij projekti. Pasi që ky projekt shkon përtej shpërndarjes së syzave, ky projekt ka për synim një qëndrueshmëri të krijojë një qëndrueshmëri të këtij aktiviteti. Dhe që kjo të kthehet në një nivel politike për zbatim të gjithëbashëm në vend. Pyetja fundit, ku qëndrojnë fëmijët kosovarë në raport me evropianët, me që ju ka ra të punoni edhe me fëmijët e tjerë nga shumë vende? How do you see the Kosovar children in comparison to their peers in Europe? You know, Kosovo is no specific from the rest of Europe. When we are talking about provision, so we consider that 1 in 3 people have provision and don't have the glasses to correct their vision. Okay? Kosova nuk është në një dallim shumë nga vendet të tjera, pasi që neve vlerësojmë që 1 në 3 njerëz kanë probleme në të pamur. So the reason for 1 in 3 people not having the proper vision and not wearing glasses is for mainly 4 reasons. That's the awareness about the importance of good vision. So basically people think that what they see, even if they don't see clearly, they think that it's okay. So it's part of a life of not seeing well. So there's about awareness, there's about affordability for the glasses, there's about access to eye care professional. You know, in some countries, you have a distribution of opticians, eye care professional, ophthalmologists, optometrists, opticians, which is very dense. In some other countries, it's very scarce. And there's also the cultural aspect, you know, acceptance, which is in some countries it's more difficult for the kids to wear glasses because sometimes it's seen as an handicap of wearing glasses. But what I want to say is that overall, you know, those 4 factors I was talking about are the same everywhere in the world. You know, it's not specific to Kosovo. Awareness is also an issue in France and in Western Europe. Access a bit less in Western Europe because of the health system that we have. But I would say there's no, once again, there's no specific to Kosovo. Ajo që ka kontribuar në që një në 3 të kenë probleme në të pamur janë edhe 4 faktorë që përmbledhen. E para që është me vetëdijsimin, kur dikush pra nuk shë mirë po një të kohë është i pavetëdijshëm dhe i paditur për një situatë të tillë. Faktori i dytë është ai financiar, pra i kushtueshmërisë së mbajtjes së syzave, që në këtë rast nuk është probleme tek neve, e kam përshtypjen, mirë po është prezant, pra kosto e mbajtjes së syzave për dikë shihet si pengesë për me mbajt syza.
Faktori i tretë është ai i qasshmërisë në tek mjek dhe shërbime mjekësore për kontrollat të syve dhe optometrist. Dhe faktori i fundit është faktori, the last factor was like that of Acceptance. është ai i pranueshmërisë nga të tjerët dhe nga vetja për të mbajtur syze. Pra, këto katër faktor i kemi prezent gjithandaj, pra nuk bën përjashtim një vend më shumë se tjetri. U përmend Franca, në edhe fëmijët kosovar në farë formë tha që janë çaty. Me fëmijët e tjerë evropianë. Problemi si i tillë është i gjithë mbashëm gjithandaj dhe rreth globit, mirë po neve që ka po tentojna me bëu është që të rrisim vetëdijsimin mbi gjitha dhe të korrektojmë nxënësit që në vërtet kanë problem. Renar, faleminderit shumë që ishit në studion e RTK-s. Faleminderit juve. Mr. Pascal, thank you very much. Thank you. Të nderuar shikues, kaq kishim për të pjesë të studios së Hapur. Faleminderit që ishit me ne.